Le të vini amundën fytyrën sepse personi këtu ta thash, është kryqë me lojën që ka bërë, fliqur dhe kështu është vetë. E fliqur. Troç. Po po, ta them troç. E fliqur. Shqipja, po po. E fliqur është mendim. Santiana vash. Nuk është mendim. O Santiana. Mendim për lojën që ka. Ja, vendemon. A më me vazhdu? O Santiana. Atëherë, kur njët nuk e kum prek shqipën aty sonë çu shece ka akum ditë për ditës parë.